Pas fitores 0-1 në Oslo për ballë Norvegjisë, kombëtarja shqiptare e futbollit ka shkatëruar 4-1 Lituaninë në një takim miqësor të luajtur në stadiumin Qemal Stafa. 30 minutat e para të ndeshjes të zhvilluara në një terren të vështirë për shkak të shiut, kanë treguar dy skuadra të pozicionuara mirë taktikisht. Është dashur një goditje dënimi ekzekutuar me mjeshtri nga mesfushori Alban Meha, që kuqezin të kalojnë në avantazh dhe që dëgjojnë koret e tifozëve vendas. Por Shqipëria e Debiazit nuk është mjaftuar me këtë gol. 4 minuta më vonë sulmuesi Çani ka goditur lehtë poshtëkëmbëve të portierit Setkus duke dyfishuar shifrat. Për të vullosur tripletën e kësaj pjese të parë, mendon Migjen Basha me një goditje në kufit të zonës rrepsis. Në 45 minutat e dyta është sërish sulmuesi Çani ai që realizon edhe golin e katërt dhe të dytin personal. Golin e nderit miqtë e realizojnë në minutën e 75 me anë të Avaldas. Ndeshja e zhvilluar në Qemal Stafa tregoi se fitoria e shënuar pak ditë më parë në Oslo nuk ishte një rastësi. Kuqezinte Debiazit po kalon një moment të mirë fizik dhe psikologjik, ku Shqipëria është për herë të parë pas shumë vitesh një kombëtare potenciale për të kaluar turin eliminator të botërorit të Brazilit.